Këto janë varezat në lagjen Arbria në komunën e Prishtinës. Hortikultura menaxhon dhe i mirëbën varezat këtu dhe i shfrytëzon aktualisht 25 hektar, por ka tokë të lirë për varezat e qytetarëve të Prishtinës edhe për 25 hektar të tjerë. Për mirëmbajtjen e këtyre varezave, kujdesin 24 punëtor të kompanisë publike komunale Hortikultura. Në varezat e kryeqytetit këtu në lagjen Arbria, varri më i vjetër sipas punëtorëve të Hortikulturës i takon vitit 1928, pra afër një shekull. Që nga viti 2006, kur Hortikultura ka marrë në menaxhim varrezat e kryeqytetit, sipas tyre deri tani janë varrosur 8000 persona të vdekur, mosha mesatare tyre është 60 vjeç.